nderuar miq të Dribbling mi mbrëmë, Superliga Shqiptare e Futbollit sezoni 2012-2013 uli si parin me javën e 26 dhe të fundit të saj. Verdiktet e sezonit ishin përcaktuar më parë, Skënderbeu shpall kampion për të tretin vit radhazi, ndërsa Kuksi dhe Teuta prend biletën për në Kupat e Europës. Për të folur për Skënderbeun kampion, por edhe për surprizën e këtij sezoni Kuksin, për të folur edhe për Partizanin, i cili pas shumë viteve pret një biletë për në Super League, por edhe për incidentin në takimin e fundit në kategorinë e parë të futbollit përballë Lushnjës, kemi të ftuar sot Lirim Zalla, gazetar, mirëmbrëma Zalla. Mirëmbrëma. Kemi të ftuar Suleman Starovën, specialist futbolli. Mirëmbrëma Starova. Safet Gjici, president i klubit të Kuksit. Mirëmbrëma zoti Gjici, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëma. Kemi të ftuar Sabian Lilaj, lojtar i Skënderbeut. Mirëmbrëma Lilaj. Fatjon Tafaj, kapiteni, lojtari i Partizanit, mirëmbrëma Tafaj, dhe Gjevdet Zekaj, analist, mirëmbrëma zoti Zekaj. Mirëmbrëma, po tashtojmë dhe i komtares. Dhe i komtares, sigurisht. Edhe ndjekin tani kronikën që bën fjalë për Skënderbeun, për titullin e tretë radhasi që e mori pikërisht në fushën e Kuksit. Trofeu i tretë radhazi për Skënderbeun dhe njëkohësisht i katërti në historinë e klubit ngrihet në Kukës. Veriu është i gjithë në festë, në pritjet e kampionëve me të dy ekipet që festojnë bashkë. Vendasit vendin e dytë, historike për ta, dhe kërçarët titullin, i bëri modus tashmë, që në start, fair play i kuksianëve që përshëndesin kampionët e Shqipërisë. Në fushën e lojës, rezultati kalon në plan të dytë. Të dy ekipet mendojnë për të arktuar mbi 5000 të pranishmit në stadium. Golat e bukur nuk mungojnë. Sabien Lilaj e shkëmbi për Skënderbeun realizoi në mënyrë mishterore, ndërsa për vendasit Mendon Popovic me një kalim dejes në zonë, konkretizuar në gol. Do të mbyllet në një 4-3 spektakolar për Kuksin, por rezultati pak rëndësi ka. Vend për festën që korçarët e kanë merituar që nga java e parë. Një titull i pak kontestuar, ndryshe nga dy të mëparshmit, e në fund të gjithë mund jenë të lumtur. Ne do të bëjmë një llogari të gjithë sezonit. Po nga momenti që kam pas lojtarë të cilët më janë përgjigj në gjitha drejtimet, kam pas një drejtues të cilët e kanë administruar skuadrën mirë, kështu që ishte shumë e thjeshtë. Mas përfundimit të fazës parë, ishim shumë sigurt se do dilim kampion. Korça, mendoj që e ka pasur rëndër, jo vetëm Korça, po çdo ekip. Dhe jemi me fatë. Dhe unë personalisht kemi pjesë e këtij Skënderbeu. Ndoshta na i bën dhe ekipet e tjera pak më të lehtë, por mendoj që treguam që nga ndeshja e parë e kampionatit deri në fund që ishim ekipi më i mirë. Trofeu i tretë, kjo tregon që ekipi ka vazhdimsi dhe kemi bërë një kampionat shumë mirë dhe kemi jetuar plotësisht. Kur nisi kampionati janë gjithë ekipet barabarta, aq më shumë që Tirana dhe Flamurtari janë futur si pretendent kryesor për fitimin e titullit kampion. Por që është merit kryesore e ekipit të Skënderbeut, të cilin do të them me plot gojen që e ka merituar plotësisht. Sigurisht që e nisëm mirë, gati perfektes. Faza 2 nuk ishte që pritej, ndoshta kanë ndikuar edhe diferenca e pikëve, por besoj që kemi bërë kampionatin më të mirë këto 3 vitet e fundit. Besoj se nuk do ndalet këtu Skënderbeu, sepse Skënderbeu ka treguar çdo vit që është një forcë kryesore në kampionatin shqiptar. Shpresojmë që ky titull vazhdojë edhe më tej për Skënderbeun. Sparja të gol nga i gjithë. Se dias vetë në base nga emocione që ta mërnim trofeo, ndoli dhe i gol kështu pa fritë. Qërë të thotë për ju këtë titull kampion me Skënderbeu, vini dhe pas një eksperiencë jashtë? Pa bomba. Pa është një kënajsi veçantë, gjithmonë që të fitosh titull është kënajsi, po me qytetën e lindjes është një kënajsi akoma me madhe, pasi përfaqësoj familjen ti me shokët e mi dhe nuk e di, është diçka veçantë. Tre Lilaj, po e filloj me ju, titulli i tretë radhazi për Skënderbeun, por ndryshe nga dy vitet e mëparshme, nuk ka pasur shumë paragjykime për të titull. Besoj se nuk ka pas paragjykime, se e kemi merituar plotësisht, kemi bërë një fazë gati perfekte, po besoj se merit për të gjithë këtë ka presidenca,
se ka zhvilluar një projekt afat gjatë, kemi 3 vite që jemi shumë të organizuar dhe besoj se kjo ka ndikuar që e fituam me kaq thjeshtë si këtë titull. Sarova, rezistenca e kundështarve ka qenë pothuajse e papërfitshme, të paktën kështu deklaronte edhe shkëmbi, na e bën më të lehtë kundështarët. Dhe unë e konfirmoj këtë, pra jam dakord me atë. Filloi kampionati në letër me Skënderbeun pretendente, Flamurtarin, edhe Tirana deri diku. Edhe praktikisht Kuksi që u deklaroi që në fillim që luajmë për Kopën e Evropës, që duket edhe çik si eksagjerim, por që ishte realitet. Fakti që Flamurtari zgënjeu që në fillim, edhe Tirana u pa që nuk ishte, domethënë, një skuadër që do rivalizonte, siç e panonin vetë edhe Korçarët, pra ja lehtësoi shumë ajo. Por kjo nuk i ul meritat Korçarëve, të cilët këtë vit e kanë marrë kampionatin, e kanë meritu, e kanë thënë gjithë, e kanë stërthënë. Edhe kështu ka lezet kur merret trofeu, kur e meriton. Do të gjithë, si e keni parë Skënderbeun e këtij sezoni? Në vend të dytë, Kuksi, ky ka qenë kundërshtari për të mundur në kampionat? Ato faktet tregojnë që investimet mira dhe menaxhimet mira u ka dhënë meritën të dy vendeve, vendi i parë Skënderbeut ka ardhur merita dikush dhe vendi i dytë Kuksit. Dhe pamërsisht se Skënderbeu mbylli shumë shpejt kampionatin, do ishte shumë më mirë që kampionati mbylli deri kishte konkurrencë deri fund sezonit. Gjithsesi nuk është fajti që e mbylli kaq shpejt, që në dhjetor. Por unë them që i uroj titullin kampion Skënderbeu, sepse është me merita diku është. Dhe realisht këtë vit ka qenë një ekip shumë më i mirë se ekipet tjera. Dalla. I themi gjyra të troqë, është skuadra që investoj më shumë para, është skuadra që investoj më shumë në organizimin e grupit, që ndëti korekt në gjithë shkanë raport me lojtarët, me në kryrë presidentin Ardian Takaj, dhe duke vazhduar poshtë me të tjerët, e ruajt historin, jo si disa skuadra pretendente për të hyrë në Europa ose për dalë kampion, që të gjithë do 3 muaj ndrojnë në trajnjerë, tregoj stabilitet, pati besim ke lojtarët dhe mori nga ata frutet më të mira. Normalisht e skuadra më mirë kampionat shqiptar dhe meritoj kampionatin. Duhet thënë që kampionati u ndaqën fazën e parë. Faza e dytë është luajtur më tepër për të luajtur si formalitet nga ana Skënderbeut. Pavarësisht se teorikisht në letër nuk ishte kampion, po ishte kampion. Kur ta mbyllësh fazën e parë në një kampionat me 13 ndeshje faza, me 10-12 pikë diferencë automatikisht e kampion, nuk ka shans. Kështu që Skënderbeu tregoi forcë, tregoi vitalitet, tregoi vazhdueshmëri dhe në rast se do të mbajë po këtë grup ekipi që ka, përsëri është pretendent për të marrë titullin e katërt kampion. Figurohet me pak presion në fillim të sezonit, me deklaratat e presidentit të ri, me kontrata 30% në rast se fitonit kampionatin. Në fakt, me largimin e presidentit Zesha, të gjithë po dyshonin, do ishte i njëjti Skënderbeu apo jo. Dhe kjo ishte diçka për të motivuar më shumë futbollistët që t'i japin 100% dhe për treguar që jemi përsëri kampion, jo për fjalët që flasin njerëzit që nuk e kanë merituar. Duhet ta tregojmë në fushë dhe arritëm që ta treguam. Dhe tani i morëm dhe shpërblimet në fund sezonit. Pikërisht këtë pyetje që doja t'ju bëja Zekaj, me pak presion në fillim, ka pasur dhe momente jo kur kanë pezulluar dhe trajnerin në janar. Unë nuk besoj që të lëvizë ndonjë hallk si vjetë ke Skënderbeu. Ato janë gjërat vogla që ndodhin në futbol. Aty kanë funksionuar të gjitha halkat e zungjirës shumë mirë. Jo vetëm financat, se mund të kedhësh lek dhe kanë treguar ekipe të tjera që kanë edhe lek dhe s'kanë bërë, po mbi të gjitha ka qenë raportet shumë të mira që secili ka bërë punën e vet, lojtarët vetën, josa me kompanitë vetën, presidencat vetën, tifozat vetën, të gjitha. Bile tashmë nuk mund të flasim më që Skënderbeu la gjunat. Ky ishte një kampionat super i merituar, i pa vënë në dyshim asnjëherë. Ishte një kampionat që na ka dhënë kënaqësinë vetme edhe një 2-3 skuadra të tjera që stadiumi ishte me tifoza, rriti performancën dhe të shkallëve të stadiumit. Natyrisht themi që shqyr apo sinqerisht është mirësi për kampionatin që kemi të tilla skuadra dhe të tillë vizion dhe në presidencë, sepse i bëjmë mirë qytetit, i bëjmë mirë imazhit të futbollit, i bëjmë mirë të gjithëve, argëtohemi duke parë qoftë vetëm në pamjen e jashtme pa rezultate teknike një Skënderbeu të tillë. Fa ju luan, keni luajtur deri tani të paktën në kategorinë e parë të futbollit, por si e keni parë Superligën këtë sezon, rivalitetin e skuadrave? Skënderbeu ka qenë një nga ekipet më të mira, për vetë faktin se ka edhe 3 vjet që lojtarët janë po të njëjtët dhe kjo ka qenë kam përshtypjen se ka qenë arsyeja kryesore e cila Skënderbeu
këtë vit pati edhe një diferencë të madhe nga pikët. Plus presidenca me financat që ka pas ka qenë edhe mjaft korrekte me çka kam dëgjuar. Dhe të njëjtën gjë them edhe për Kuksin. Domethënë për mendimin tim nuk mendoj që mund të ishte ndaj surprizë, fundi a fundit ka marrë lojtar mjaft cilësor, stafin e ka mjaft cilësor, plus edhe financat them që kanë qenë mjaftueshme për të përballuar një kampionat cilën ato e kurorzuan me daljen UEFA. Mendoa që do flisim për Skënderbeun, në rast se ju keni një kronik për Kuksin për ta ndjekur. Absolutisht kemi. Atëre, prandaj është respektuar më radhë kampionin. Prandaj unë përqendrova ke Skënderbeu. Ajo që Skënderbeu duhet të shqetësohet është ballafaqimi i Kupës së Evropës, normalisht në Champions League. Normalisht ne duhet fillojmë të pretendojmë, qoftë Skënderbeu, qoftë Kuksi, qoftë në një skuadër tjetër, Flamurtari, Tirana, nuk e di se Teuta. Puna është të rrisë pretendimet për të kaluar ture, për të kaluar ture në Europë. Skënderbeu tre vjetërisht që fiton titullin kampion. Kërkoj më tepër nga Skënderbeu në Champions. Çfarë do bëjnë në Kupën e Evropës? Ne duhet ta kalojmë standardin vetëm për fitimin e titullit, ne duhet të pretendojmë edhe më lart. E krijuam këtë grup skuadër. Duhen 2-3 përforcime për të arritur më lart, për të pretenduar në kualifikime të tureve në Champions League. Ne duhet të fillojmë të kërkojmë në rast se kemi buxhete të kënaqshme për lojtarët, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga Kroacia dhe nga Serbia dhe nga zona përreth. Kemi buxhete të kënaqshme për këta lojtarë. Hajde thithim më të mirët që të kemi mundësi që bashkë me lojtarët që ne kemi në grup të pretendojmë për të kualifikuar në Champions. Mos rrim vetëm me pretendimin që fituam përballë Apollonisë apo Tomorit, me gjithë respektin që kanë. Rinovime kontratash një vjeçare te Skënderbeu. Kjo tregon që planet nuk janë afatgjata. Normalisht nuk e di, por nëse ka kontrata një vjeçare, në përgjithësi nuk ekzistojnë në Europë. Nëse do ta bëj eksperiment, Skënderbeu mund ta bëj, por kontrata një vjeçare nuk ka në asnjë vend të Evropës. Minimumi është 1+1 me opsion. Pra janë kontratat në përgjithësi janë më afatgjata. Nuk dua të them atë, ndoshta është edhe një lloj marrëveshje nëpërmjet presionit për të arritur rezultatin më të mirë. Dhe ndoshta është një formë që mund ta ndjeki presidenca e klubit Skënderbeut, por kontrata një vjeçare un nuk jam i bindur se të çon atje ku kërkon e vërteta për të arritur futboll. Zeke. Jo, unë jam absolutisht dakord me Varaforsin, do thoshe që të par pak më parë u tha që Skënderbeu ka stol shumë mirë. Të kujtojmë për pak kohë që kishte dy lojtarë të kombëtarës të dy dëmtuar, Arapin edhe Sabienin, që është këtu Lilajn, dhe nuk tha njëri që po mungojnë këta. Ti e kesh dy lojtarë të mirë Vlorës, ose ti e kesh Flamurtari dhe Vlorës, ose edhe Kuksi dhe këtyre, kjo tregon që Skënderbeu ka punuar shik më lart. Unë desha thoshe çik dhe për ceremonitë një gjë që natyrisht Shqipëria si në asnjë fushë tjetër s'mund të rri marksist-leninist. Është vetëm kam parë ndarje të 10 titujve këtë javë ka televizione. I vetmi president federate jep kupon. Në gjithë vendet e Evropës e japin president të ligave. Duam të mbajmë edhe një rekord. I vetmi presidenti federatës shqiptare të futbollit shkon nëpër festa. Ndoshta nga gjithë president liga. Ndoshta nga gjithë ska ligë. Ja ta them pse. Absolutisht ska ligë, nuk është fajti. Dhe them që Skënderbeu tani siç bëri rregullimin e idesë së një klubi apo qoftë edhe Kuksi, ndoshta këta presidentë që po vinë me biznese dhe me gjëra zvendësojnë sa presidentë që ngrulin e ulin duart atje në mënyrë që të reformojnë vetë Federatën Shqiptare të Futbollit dhe më mirë, më saktë, më sinqertë është të menaxhojnë lekët e tyre. Si ka mundësi federata të jap edhe 200.000 euro shpërblim për kombëtaren? Janë lekët e këtyre, të stafetit dhe të kompanive, dhe një pjesë e tyre, jo një pjesë e tyre, sepse dhe nuk ka për të dhënë 400.000 euro vendit dytë ose 300 milion lekë të vjetra 30 le vendit dytë që të bëhet dhe kampionati ose rregullimin e ligës parë ose stimulim dhe për lojtarët që dalin. Sepse ku gjim këto lekë? U amer këtyre dhe jap kombëtarit. Dhe ndryshimi është ky. Kombëtari ja shkon gjithmonë lart dhe në financa dhe renditja. Kjo është abuzim. Dhe atëherë federata ka. Atëherë ç'do tregoj? Këto nuk kanë lekë këtyre. Nuk kanë lekë. Pjesë e madhe tash. Jo gjë. Nuk kanë lekë. Nuk kanë lekë. Si? Gjithëso, me këtë. Ku nxjerr federata gjithë? Atëherë, paguajnë lekë? Që ta mësosh. S'ka gjoba, unë ta mësoj. Po. Atëherë, që vinë nga FIFA dhe UEFA. Lutem, unë të dëgjoj. Po jo, por s'em thënë ta mësosh. Shërbim kombëtari është një nder për gjithë shqiptarët. Sepse kombëtarët ata çon. Dhe vendi dytë jo. Për një sekondë, unë po them që ta mohojmë të drejtën për të dhënë vendi dytë. Ai drejt Xheka. Jo, më nuk po e mohoj. Një drejt ka. Ç'a drejt? Po japim premi kombëtarit. Kur them një drejt. Do ta heqim premin e kombëtarit. Jo, vazhdo. Vazhdo fol, vazhdo. Vazhdo ta vazhdojmë debatin. Atëherë, po ta bëjmë debat. Se po japim para kombëtarës. Shumë mirë. Shpërblim premin. Shkëlqyshëm. Është nder për çdo shqiptar. Ndërsa që duhet krijuar fonde për t'i dhënë vendit dytë dhe tretë jam dakord.
Ati promovojmë gjithë, t'i japim fonde, s'ka ne gjë. Shumë mirë do ishte për gjithë, edhe vendit ati që bëjnë kategori 2. Jemi promovim është s'ka ne gjë. Antere, janë ndjekur disa rrugë shumë të tjera. Është bërë fuja, dhe u bërë fusha Lushnjës. U inaugurua fusha. Është investimi... Tale, me më rëllam. Pane, asë ka para morën nga ne federata, nuk besoj që është një shumë e madhe për tonë që... Jo, edhe pse, sepse... Mo vinë nga UEFA dhe FIFA për kampionatin e ferra, dhe për të rinjë, për të gjitha projekte që atë duha. Nuk është se ne pojapin federatës... Pojapin federatës parat mlaja dhe federata po i shpërdronë, ose po i abuzonë. Ne kemi bëm blenë asamblea dhe kemi parë shpenzime dhe gjithë që ka bërë federata. Nuk besoj që këto shumë që... Ne jam federatës, po themi. Ta në rogat federatë bugjeti, me qëse ke bërë? Po qërën si ka roga... Si mërë që e ke parë? Po roga, ato roga nuk në emer ne. A, inëzirë nga komtarja? Po nuk e di se nga inëzirë, po nuk në emer. Sale paguin ekipet, po të sigur që... Ato as dimur rogës e. Qovë se kemi kopër... Po të gjuar dhe mendimin të e, së roga. Po nuk po ihim këse punë që semi për këtë... Për strukturën e federatës të uve. Kjo meriton... Jemi vetëmi vënd me president federatës. Kjo meriton një emision tjetër, të që nuk është vëndi këtu, po... Êshtë vëndi se po diskutim për gjë tjetër. Këtu duhet diskutu gjatë, nuk o momenti për diskutu për këtë. Që ka vend për diskutu, ka vend plot. Hilaj, pengu i këti sezoni me Skënderbeun? Kupa. Kupa, eliminimi nga kupa. Objektivi ishte që të fitonim të dy trofet, jemi të zhgënjur një shik pas asaj umbje me Balçin, po të shpresojmë vitin tjetër që të fitojmë të dy. Vitin tjetër të fitojmë të dy, ndërkohë jeni një nga të paktën tre lojtarët që nuk keni rinovuar akoma me Skënderbeun. Ta mbyllim dhe këtë punë në rinovimit, unë kam rënë dakord me presidentin Takaj, që në qovë se qëndrojnë Shqipëri, do shkojtë Skënderbeu. Dhe për Shqipërinë është e mbyllur. Që ose kam diçka jashtë shtetit, ai më ka ndihmuar, se s'duhet të paguaj lekë për të ikur, më ka lënë të lirë dhe për të mirën time. Ndërkohë, keni oferta nga jashtë për t'u larguar? Asgjë konkrete për momentin. Dhe nëse mundet, mund na tregoni ndonjë... Asgjë konkrete, nuk mund të them asgjë, vetëm fjalë të cilat në që ose konkretizohen, normalisht i dhe të mjaftoj. Ju festua mbrëm në Korçë? Në Korç, në fakt, kemi tre javë që vetëm festojmë. Kemi dhe plane, na mundëson regjia dhe planet e festës. Po, mbrëmi ishte diçka fantastike, gjithë ekipi u mblot në qendrën e qytetit, se gjithë sportdashësit na kanë mbështetur, na kanë falenderuar, ishte një festë e vërtet, më pas ekipi u mblot sërish së bashku, dhe kemi festuar deri në orët e parat mëngjesit. Dhe imituat nga klubet e mëdha në këtë festë? Nuk e di, festat gjitha i sojan, janë të gëzushme. Nërko, Lilaj nuk ka ko pasi jemi në Kupat e Evropës. A ka objektiv kjo Skënderbeu për të kaluar një tur? Normalisht që Skënderbeu mendoj që të kaloj një tur. U bë maksimumi me Debreceni një vit më parë. Kishim shanse për nuk kaluam. Shpresojmë që të kalojmë këtë vit. Presidenza për mendojnë edhe për disa përforcime. Shpresojmë të bëjmë të mirën dhe të kalojmë. Shpërru nga detusin se do të ketë dhe përforcime? Shumë me ato që lezojnë për gazeta, se nuk... Jemi mbledhur për të folur ne, po që kemi dëgjuar që do vjen dhe 2-3 lojtarë cilësorë, që sigurisht do të forcojnë ekipin. Ile, ndjekim dhe pikërisht dhe presidentin Takaj se çfarë ka deklaruar pas ndeshjes me Kuksin. Parim në fazës dytë, me fjallë, ne ishim shumë të bindur që ky kampionat shkonde në Korç, me fjallë, sepse kishim... Mundësit ishin me fjallë shumë të mdhaja, ishim 10 pikë para e ekipeve tjera, s'ku vedit edhe forcën e ekipit, me gjithë dëmtimet që kemi pasur rrugës, me gjithë edhe pak ndryshoj ekipi me fjallë, është kjo mos karikimi, sigurimi titullit shumë shpejt, mori që ekipi ndryshoj pak, me gjithë atë, jam shumë i lumtur që ne arritëm me fjallë, ta mbyllim me sukses kampionatin. Rivaliteti munguar nga Tirana, Vllaznia, Flamurtari dhe ekipet tjera, ndoshta apo kjo nuk e zbe forcën e Skënderbeut. Nuk ishte se u zbet nga se nuk ishin mirë ekipet Tirana dhe këto. Ato problemet e këtyre dolën në momentin që Skënderbeu shkupot shumë. Duhet dim që ekipi Tirana, Flamurtari, Vllaznia janë ekipe që luajnë për titull. Por në momentin që titulli bëhet i ikën shumë larg dhe bëhet pronë Skënderbeut, atëherë edhe dalin dhe problemet të ekipet e tjera. Josa konfirmoj dhe për Champions, apo edhe më tutje? Josa e mbylli shumë e sukses dhe nuk kemi që ta diskutojmë Josën për do mbylli dhe Champions edhe pas të do ullim e të bëjt kontratën. Do këtë një përforcim veçant për Champions duke parë që kundështarim mund të jeti fort.
3-4 lojtarë të tjerë të ditë janë nga më të spikaturit e kampionatit shqiptar që normalisht do jenë pjesë e Skënderbeut shumë shpejt. Do e bëjmë të ditur me mbylljen e kontratës. Tregu huaj apo është? Tregu huaj nuk kemi ashtu sepse rregulloria e Federatës Shqiptare të Futbollit nuk e lejon që të luajnë më shumë se 4, kështu që nga 5 u bën 4, kështu që dorë. Paktën për Champions. Për Champions nuk mund të bëjmë eksperimente me lojtarët tuaj sepse normalisht është koha shumë e shkurtër për të provuar lojtarë nga jashtë. Në i bonus i veçantë për lojtarët apo i qëndrojnë aty kontratë? Lojtarët kanë pasi kontratë për 30% që normalisht e marrin nesër. Gjizi ka qenë shumë i bindur presidenti Skënderbeu Taka që do ta fitonte kampionatin, ndoshta nuk e ka kuptuar akoma forcën e Kuksit që qenë vitin e parë përfundojnë vend dytë. Ja, Zulli Takaj, po të shikosh, dhe më thënë, sepse gjithmonë ca skeptik po thonë që kampionatet po shkojnë në ekipet vogla dhe rrethet vogla. Fakti është që sot ka investime dhe ka mirë menaxhim. Po të shikosh dhe Tiranë, apo Vllaznin, apo dhe Vlorën, jo se Vlora nuk hudhi investime, por patë probleme me menaxhimin dhe lëvizjen e trajnerëve e me radhë të faktorë që tashmë e dimë. Dhe Zoti Takaj realisht ka thënë të vërtetën, për arsye se ka pas forcën e grupit, ka pas 3 vjet atë grup, atë ekip, dhe normalisht rezultatet do ishin shumë të mira. Kuptohet që ne nisëm me një objektiv që shumë skeptik nuk e pranuan, bile disa nga analistë të studieve të sportive thanë që është një lajthitje nga presidenti Kuksit, por faktet dolën ndryshe. Kjo tregon që kush investon, pra bëm një stadium të ri në kohë rekord, bëm një ekip të ri, natyrisht një staf shumë mirë, edhe rezultatet do vishin pa tjetër. Kështu që nuk është thjesht realizimi objektivit, ne objektivin realizum, po kemi edhe vëndë në dytë, që është në kampionë Shqipërisë, sot Kuksi, dhe për këtë jam ishin shumë i knaqër. Pikërisht për skuadrën e Kuksit do të flasim tani, do të ndjekim kronikën që bën fjalë për këtë skuadër që erdhi nga kategoria e parë e futbollit dhe që në vitin e parë preu biletën për në Kupat e Evropës. Filluan dhe erdhën dorëletarët më të mirë të këmbëtarit shqiptar. Aty mendova që mund të arrijmë një, e kam shprehur edhe një herë tjetër, një vend 5, por në vendin 2 nuk më besoi patikisht, por duke bërë një punë jashtëzakonisht mirë me një sakrificë shumë të madhe arritën prapë në vendin e 2. Ky vit po të them që ka qenë më i bukur se vitet e tjera. E treguam me kalimin e ndeshjeve që duhet ja arrijmë objektivin. Mendoj që ishte sezon shumë i suksesshëm. Jashtë parashikimeve tona, domethënë. Mendoj që fitoria me Tiranën për kupë ishte ajo që na dha shumë besim edhe shumë rrah që kjo skuadër mund të synojë Evropën. Me qenë me këmbë tokë, ne jemi të kënaqur për vendin e dytë këtë vit. Vitin tjetër pastaj do shikojmë ato ambicet tona reale. Mendoj ka qenë ndërthurje presidentit, stafit teknik dhe lojtarëve që kanë bërë mundje arritjen e këtij objektivi. Njëra nga këto hallka mos funksionoi, mendoj që nuk realizohet objektivi. Që të dy sezonin e ardhshëm për Srin Kukës? A dhe nuk e dim atë e ka ndorë stafit. Ta që është momentit të festojme që se që e kam menat shumë i lovësë. Dëshira për të rinovuar gjithësësi nuk mungon nga të dy pësot. Mendoj që është formu një grup që në qofë se do ruhet dhe do përforcohet me blerë tjera, mendoj që mund bëhet diçka akoma më e mirë sezonin tjetër. Me gjithë të t'ja lem kohë së gjithë. Dalla, në fakt, shumë pak njerës besonin se Kuksi do të kalon të drejnë vënd 2 dhe do të priste biletën për Europën. Kjo nuk ishe paragjykim, po ishte... Nuk ishe paragjykim. Sigurisht. Ishte një ide, sepse nuk i këshin ledzuar akoma kush është Kuksi, sepse vinde nga një kategori inferiore. Normalisht Kuksi është... Ne kemi thënë çdo emision këtu, se po mbyllim edhe ne një vit bashkë. Këta duke lujtë atje, ne duke bëjmë emision. Absolutisht. Historia është këtu që Kuksi është rekord absolut në Shqipëri. Ky është një nga rekordet më absolute në Shqipëri. Të vishin nga kategoria inferiore, të hysh kategori më të lartë futbollit shqiptar, të dalësh në vend të dytë dhe në kaq. Dëgjonim në Gjermani për Kaiserslautern që vinte nga kategoria e dytë merrte titullin apo dhe ndonjë skuadër. Është rekord absolut për mua. Dhe të vish, të dalësh në vend të dytë dhe në kaqet të kupës, domethënë që është sukses shumë i madh. Pra, është ndërthurur shumë mirë investimi, jo vetëm në para, por edhe në infrastrukturë, me stafin, siç e tha dhe si stan dhe lojtarët që morën intervistë, me lojtarët u krijua një grup, një ansambël, por për mua
për ta ruajtur këtë statu quo, për ta përmirësuar duhet rifreskim në skuadër. Unë mendoj që duhet rifreskim në skuadër. Do të menduar për edicionin tjetër me mënyrën më të mirë të mundshme. Do të gjithë, si u lindi ideja për të afruar në skuadër? E për vërtetës, nuk është rasti që edhe ekipi i Kuksit ashtu ku është. Që në kategori 2 është marë kryetari bashkisë Sodi Halilej dhe për këtë gjë rastin të apërshnese ka qenë një nga mbështesit kryesor, të paktën si bashki edhe vetë si tifozi i sportit. Në kategori 2 ai është marë me ekipin, që e nëzorin në kategorit parë, pa më rrështë se ne kemi qenë pjesë dënatorë, për si mi marë vetë drejt për drejt me ta. Pas e në kategorit parë jemi marë në afroj, në bërë një ftesë, në saktë, Zoti Halilej, edhe e morëm në ekipin dhe nëzorëm Super League, mas 82 vitesh. Edhe, me të vërtet është një rast unikal, pa në Shqipëri nuk ka rast të ngjashëm, nuk ka pas. Ka dalë Skënderbeu, i Gjambazit, i Kërçiqit, nga kategorie 2 të erdhi dhe dolin në kampion, e sigurt. Por, dyshoj edhe më duke dhe njerë Gjiro Kastra, Sule, po për Skënderbeu një super i zimë. Edhe Al Petroli, po të njëtë njëtë ka bërë, ka shkuar dherin kupat e Europës. Edhe kështu që... Objektivi juaj i parë në Super League, kure morë skuadrën? Objektivi juaj e kemi shprehur që në ditë në partë të fillimi sezonë, që ka qenë në pjesmarë kuvet e Europës. Që në fillim? Që në ditë në partë, dhe kjo është pasqyruar dhe media. Madje më kanë marë telefon shumë specialistë të bollit dhe më thoshin që është një objektivi egzagjiruar. Ju sa po erdhët dhe nuk dina do qëndroni Super League, ju të shkoni të prekni Europë. Gjithësi, unë kisha në mëndjën time të bëj një projekt dhe natyrisht projekt në futbol bëhet me investim, bëhet me para. Së mund të flasim tani që disa ekipe, vërtet janë në ekipet më laje, por pospat investime, pospat para të rëgoj, faktet të rëgojnë që Skënderbeu mbyllë 110-or kampionatit. Kështu që bërë një projekt dhe bisedova dhe me Zotin Starova dhe me Zotin Cungu për këtë projekt dhe për këtë objektiv. Dhe realizum, bëm një mërkatë të mirë, realizum një grupë që fillimisht nuk përna përmerën vetën barazime, pasaj më vonë kuptohë që u lidhë, grupi u kishtë e harmonizimi i lojës, sepse lojtarët ishtë në bledhën nga gjithë për Liga Shqiptare, edhe të ujmë ati. Pasaj më vonë dhe rezultatet dhe vetë dhe morëm ata që realizum e të gjithë. Janë dakord në Almucën, fitoret, dy fitoret me Tiranë, ose eliminimi Tiranës, ishte një godinje shumë e fort morale. Ka drejt Almuça për atë. Se i dha besim skuadrës që ne hymë në Euro. Ndërko, investon në skuadrë, por a i drueshit aleansave që mund të ndodhin me skuadrave në Super League? Për të dhe është duke qënë se i ri në këtë punën e sportit, tani aleansat, unë nuk ditë, unë se marë në jemë aleansat, dhe asë nuk do të merë. Zbesoj që se kjo është njëra me mje mundshme për të hecë. Por mund të ketë pasur, gjithësësi, kjo është sistemi futbolit. Nuk s'ka marrë asta rrugulloj, asta ndryqoj, asta... Ne kemi parë punën tonë, kemi punuar fort. Natyrisht jam marrë dhe vetë gjithë ditë me Starovën për diskutuar gjithë probleme dhe edhe kur humbëshin dhe kur fitoni e bënin me analiza në basë ndeshës, për parë qëfarë mungon, kemi kryuar kushtet optimale që ekipi tjetë komod, kemi qenë shumë korrekt në zbatimin e kontratëve me ta, kemi qenë shumë korrekt në premjet dhe në premtimet që kemi bërë ekipi, dhe natyrisht dhe ekipi ka reaguar me të njëjtën monedhë, në ka dhënë ato rezultate që në ka dhënë. Dhe realisht jemi shumë të kënaqur që jemi në vend dytë të kampionatit shqiptar dhe realizuam dhe objektivin që kishim vënë, që kishim shprehur që në fillim sezonit, pjesëmarrje në Kupën e Evropës. Pak a shumë, Starova, mundem vetëm një gjë, a jeni të orientuar për skuadrat që do t'i bien? Akoma jo, akoma. Tani si, ne si objektiv, tani kemi këtë objektiv që të kalojmë i tur. Kalimi një turit. Kjo është objektivi kryesor tani për këtë ko. E më pas një sezoni të tërë, keni arritur dhe objektivin. Aja vlen në fundit që të investoni për futbolin shqiptar? E keni menduar në njërë të pyti? Ashtë me thonë drejtën, ki kampionat ka qenë, të themun, besoj unë, ka qenë një nga kampionat më të mira, pak më prasa, kam djekur në vide fundin futbolin shqiptar. Ka pas klubet forta, ka pas konkurencë mirë. E do të veçonit nga konkurentët? Po për shumëll, Skënderbeu, edhe Vlora dërti ku pamërshirë se erdi si erdi, du më thënë, menaxhimi, ka një problem në ekip. Besoj që nëse
ekipis do ketë president direkt që të merë zgjidhë halë dhe problemet në mënyrë të njëhershme, kur drejtori teknik dhe trajnerit kërkon një zgjidhje të njëhershme, besoj burokracitë pasaj do t'japin efekt negative në ecurinë e ekipit. Edhe, po edhe Vlora ka qenë një nga kuvernetet, po edhe Durrësi, po ashtu edhe Durrësi, kështu që këto kanë qenë ekipet që besoj që kanë qenë më... Objektivi i Kupat e Evropës starova, por pengu besoj se shkupa. Dhe pyetjet ndryshme. Kupa kaloi, po siç e tha edhe zoti Zalla që duke qenë që Kukës arriti këtë vend nën kampion, do më thonë është kënari për gjithë. Është një vjen këtë trofet, siç është kampionati Kupa dhe nën kampioni ka një emër të veçantë. Pas të tjerë thënë pesmarin Kupët e Europës. Fakti që Kukës eliminohi që në vëllim Tirana dhe që dhe ajo do të vinte momenti që skuadra të rritesh edhe sepse skuadra rritet edhe në bazë të rezultateve, apo kur janë rezultate pozitive dhe kur ndodhin rezultate pozitive me skuadrat që kanë dhe emër, atëherë skuadra merr edhe më tepër siç mori. Fakti që rivalizoi deri në fund për dalë finalet kupës e blindon faktin që skuadra meritonte domethënë ti që kaq larg dhe merrte pjesën në Kupën e Evropës. Tashti ambicia jonë është reale, sigurisht që shorti do dhe pak fat, sepse ato 10-12 skuadra që mund të jenë probabiliteti që mund të ndeshë me ne, aty mund të ketë dhe skuadra të fortës, për nga historia ne kemi pa që mund të qëlloj skuadrë në nivel me ne, mund të qëlloj në nivel, po mund të qëlloj edhe skuadrë shumë e mirë, se varet nga ambicit, për shumë. Ti mund të asësh një skuadrë që ka emër, po viti që të përkon ty, ajo skuadrë rinovohet me lojtarë të rije, dhe ti ndryshon probleme. Niveli skuadrëve këtu, pasaj turi dytë bëhet akoma dhe me vështirë. Po janë gjitha mundësit që edhe më e mira grupit tjetë, objektivi nuk ndryshon. Tashmë në qovë se kemi pas një dilem nga konkurentët, nga Skënderbeu, Tirana, Flamurtari, Teuta. Këtu objektivi është i qartë, gjithë letarët nuk kanë dinë me qindë të përbalën dhe hynë bindëshëm për të realizu objektivi për të kualifiku. Qikojmë i shalë në nëndimon dhe edhe shorti. Ile, ishte Kuksi kundështari më i egër këtë sezon, keni marrë titullin me një humbje në Kukës? E treguan në ndeshjen, për balë neshi ishte i ndeshje shumë e bukur. Pavarësisht humbjes, besoj se ekipet ishin të barabarta, do më thonë ishin të të njëjtit nivel, si vëndi i parë dhe vëndi i dytë. Kështu që besoj se e ka merituar plotësisht atë vënd që ka. Dua të them që gjatë gjithë sezonit dua të vlerësoj presidentin që afrohet në ekip dhe krijon kushtet futbolistëve, sepse janë ekipet pakta ato që na krijojnë kushtet ne. Kushtet janë optimale, të gjitha dhe mendoj se ka merituar plotësisht këtë vend që ka në tabelë. Sigur. Natyrisht që Kuksi ishte kundërshtari më i denj, ishte jo vetëm për cilësitë teknike, për rezultatet teknike, edhe për çfarë futboll, por edhe në gjithë aspektet e tjera duke krahasuar me Skënderbeun. Së pari edhe në Kukës, presidenti ka bërë punë vet, drejtorët teknik të vetën, lojtarët e vetën dhe stafi ku duhet kujtojmë dhe zotin Flamur ka dhënë një kontribut kryetari, zot Hoxha, ka qenë pranë jush në ekipin e stafit. Që do vazhdojmë tek Kuksi, ose edhe nga fjalët me shumë kujdes dhe me shumë modesti që thot, zoti Gjitsi këtu, që tha ne nuk duam të mësojmë të tjerë. Në fakt Kuksi dha një model. Dha një model që po të duash të bësh futboll, bëhet me pak humbje, se natyrisht kanë humbur, jam i sigurt që zoti Gjitsi nuk pretendon që vitin e parë ti marr ato, por që modeli ishte për të bërë një skuadër, për të ftuar tifozat në si s'po flasim fare për tifozat, për të prur tifozat në stadium, për të menaxhuar mirë ato problemet dhe ekonomike dhe sociale dhe gjithë problematikën që ka një qytet që rron me atë futboll tani, po të themi të vërtetën. Problemi që modeli që dha Kuksi që pra presidenti thonë modesti ishte që po të punojnë të gjithë ingranazhet në rregull, luftojnë dhe ajo që ne kemi qejf ta themi apo që jemi kampion tashi për turkimet. Nuk edhe studio kur e kam takuar përpara në atë studion tjetër, ka qenë tekstualisht në këto qëndrime që thot sot. I sakt, i prerë dhe i vendosur. Tashi për mua inshallah e jep Tiranës të shans, po të vazhdoj te Kuksi se na duhet më mirë Kuksi se sa Tirana. Afa ju si keni parë të skuadër që erdhi nga kategoria e parë? Për mendimin tim, domethënë surprizë e quajmë ne, po përderisa unë punoj gjë presidentit dhe thotë që ne kemi pas objektiv, Kuksi thjesht ka arrit objektivin që kanë pas në fillim. Te rubrika ku isha unë në televizion tjetër. Surpriza ka qenë për ne, që kemi qenë jashtë të ekipit Kuksit. Këto e kanë pas objektiv dhe funja funit kanë arrit objektivin. Tani kanë një përballit vështirë që do dalin në UEFA. Që ose arrisin akoma, do më thonë, përsëri objektivin, them që
do jetë diçka mjaft e madhe. Dhe shpresoj që këto të arrin dhe të përfaqësohen shumë mirë. Do të gjizi, këtë të veçonit këtë sezon? Fitorin 6-1 ndaj Flamurtarit apo atë në kupë ndaj Tiranës 4-0? Pak të dyja kanë qenë fitoret merituarat të ekipit Kuksit, por kjo e me Flamurtarin realisht e mbi vlerësua mirë zakonisht, sepse nuk e prishim që Flamurtari do paraqitej aq dobët në Kukës. Edhe 6-1 kuptohet që ishte një rezultat shumë i kënaqshëm për ne, po shumë i hidhur për Flamurtarin. Ishte një javë e lodhshme për stafin teknik dhe lojtarët, i dërguam në Kukës që të martën, më zgaboj deri çtunë ngelen në Kukës, u grumbulluan dhe e vlerësuan njerëz zakonisht sepse ishim dy ekipe konkurrente njëri me tjetrin për Europë, kështu që ndeshje direkte dhe e mbi vlerësuan, po them. Kështu, megjithatë, unë realisht do të falenderoj gjithë stafin teknik dhe lojtarët që e vlerësuan njerëz zakonisht atë ndeshje, sepse ajo ndeshje ne realisht na kaloi në Europë. A do të kuat thoni cili ishte lojtari, këto lojtar do të veçonit për këtë sezon, për skuadrën e Kuksit? Dhe thonë drejtën, unë të gjithë si grup du të i përshnes lojtarët, sepse ka lujt gjithë në grup, por naturisht ka edhe lojtarë që mund bëjnë diferencë nga tjerë, po them për Almuqa, Progni, Popovic, edhe shumë lojtarë. Gjithë grupi ka lujtur mirë, për isë vërtetës. Pastaj, stafi tekniki di ma mirë ato probleme tekniki që i kam pasë, por gjithë si grupi është i mirë kompletuar. Naturisht, Starova si strategu i këtyre ndërtimeve të ekipeve këshu, kërkon nga 5-6 lojtarë tjerë, po kismet, shikojmë të ne. Nërkohë Starova, skuadra doli dhe me sulmi më të mirë në Superligë. Ja kaloi dhe Skënderbeut kampion. 29 gola për ballë 23 të skuadrës korçare. Ne kemi jetë gjatë gjithë kohës me një tregus tjetër që ishte pësimi golave, skuadra po bënte hapa për para, sepse kur je në një bilanc shumë të mirë të pësimit të goleve, pra pozitiv, pëson pak, nuk duket as javën e parë, as dytë, as tretën, por po të bësh një llogari nga java 10, 12 ose në fund fazës parë, dhe në qoftë se rezulton që je nga skuadra që ke pësuar më pak gola, siç ishte Skënderbeu për shemb, ajo nuk ka diskutim që të çosh shumë sipër. Edhe për shemb Lirimi dikur ka paston Katenaqo, po, nuk ju ke Katenaqo. Janë dy tregus, janë shumë thjeshtë. Pësimi golave i pakët, në krahasim me tjerët, qonë lartë. Pastaj që shia mbitor të është kur, ke edhe... Ke edhe golet, pasaj nuk ka ku të shkoj rezultati. Fakti tjilë ishte Skënderbeu. Ne pasaj gradualisht arritëm që të përmirësojmë edhe këtë faktor, dhe arsyet janë në vitin e parë, Popovici, ka lytë shumë mirë në Kukës, po jo që në fillim të fazës parë. Pasaj duket edhe nga, e kemi shpegu që a ju erdi nga i kampenat që kishe mungesa, sa u e ngranu, sa u e bo, dhe ajo pike fort e sulnin, pra kur arritit dhe adha ju individualisht të rrisi nivelin, u pasqyru direkt edhe ke shënimi goleve, dhe nuk është rasi se ne kemi bo 4 gole atë Tiranë, dikush ta që ishe rasi, pasaj jo Flamurtari e këto dhe kemi qenë një skuadrë që po bazën e kemi pas pra ke treqëreku kamerat ka shku, do me thënë arma kryesore jo nga qenë pësimi pakët i golave dhe atërë në të vetëm një gjë në rrasë me Leon. Unë më vjen mirë që shofë ke gjithësi që është i freskët, që do të thotë që po mendon serozisht për edicionin. Nuk është mërzitur akoma me futbolin shqiptar? Jo, nuk është mërzitur. Pra, ky sukses, reagimi popullit Kuksit, unë e pash vetë në stadion, reagimi i të gjithë atyre që e ndjekin dhe që e mbështesin futbolin, është shumë pozitiv dhe edhe një shërit, mori një shërit shumë interesant, qytetarë nderi. Nuk është pak ka marë qytetarë nderi. Dhe Kuksit është një qytet elite. Po, shërbërte dhe Gjerasi të falenderoj dhe Këshillin Bashkiak dhe Kryetarin Këshillin Bashkiak, por ata e kanë marë këtë vendim nga mira 2-3 qytetarë që kanë kërkuar që të bëjë qytetarë nderi. Pra qytetarë... Falenderoj dhe Kryetarin Bashkisë dhe gjithë ato qytetarët e Kuksit që kanë votuar për të dhënë këtë titull. Historia është kjo, që qyteti i Kuksit, tifozët e Kuksit, qytetarët e Kuksit, po mundojnë të ta kthejnë këtë investim, të ta kthejnë atë që kanë në dorë. Ka që kanë në dorë ata? Atëherë do të shohë që ky zotëria është i freskët. Kërkohet që të marrë edhe 5 futbollistë të tjerë. Ka dhe një veçori pse duhet respektuar ose pse duhet entuziazmuar apo stimuluar puna e zotë. Jo se shtu zotë. Kuksi nuk është si Vlora.
Kuksi nuk është si Tirana, Kuksi nuk është si Korça dhe Durrësi. Ska biznese, ska të pasur. Për këtë po them. Ska të gjitha. Pra ndaj merita është shumë planshe, me të vërtet për ta respektuar të tjerë, se ka dhe të tjerë që hedhin lek, por kanë shumë aksesor që i mbulojnë. Kuksi ju kanë ndihmuar bashkia Zoti Gjici? Sa ka mund? Sa ka pas mundësi të veta sepse bashkia Kuksi tani di se sa fonde ka, dhe sa biznese ka, sa taksa mbledhe etj. Vetë ka një kryetar. Por realisht kryetari i bashkisë Zoti Alile është një nga kryetarët e bashkive mbas edhe ndoshta si Gjika, po më pak buxhet, se s'ka buxhet. Sigurisht. Bashkia Kuksit është tifoz dhe e ka ndjekur dhe e ka mbështetur shumë ekipin e Kuksit dhe kemi pas një bashkërëndim veprimeve gjithë si presidencë dhe vendimare unike njëri me tjetrin për të gjitha hapa që kemi hedhë për ekipin e Kuksit. A pas dhe ndonjë thashë them gjatë këtij sezoni nga media se mund të largoheshit nga Kuksi, të merrni Tiranën, sa të vërteta ishin këto? Tani se u bë kjo legjendë, më dhe gjitha studit dhe por janë bërë xheloz disa analist dhe disa që janë sot punojnë ke Tirana, se mori dikush telefon drejtori akademisë, Sula, kush është drejtori akademisë, dhe po më thotë si do e marrë Tiranën ti. I thash, ti do rrish, edhe po e morën, ti do rrish, dhe në punës nuk do lëvizesh. Por kjo ka qenë një projekt ide, që mu më kanë trokit këtë dera, disa përfaqësues bashkisë, dhe unë kam thënë që e marrë Tiranën në knajsi, sepse kush do të... Tirana është edhe përgjithsi, po edhe është knajsi të kështë Tiranën, drejtori Tiranë. Por realisht edhe është përgjithsi, sepse është një ekip 24 e kampion, dhe kur të marrësh Tiranën, Tirana nuk merret. Po dali dyti. Siç tha njëri ke Gizari ke TVSH-a që mlidhen ca atje dhe s'kan as lek për të paguar kafet e veta. Tirana duhet të kesh buxhet, duhet të kesh bësh investime dhe u dhash një projekt ide. Dhe nëse e miratojnë, natyrisht ne do të shojmë Martin. Ne do disdar ka ngel ke biçikletë për vetë o burr, do të merr kafe të tjerëve. Ai s'ka biçikletë, ka ngel akoma. Ta dëgjojmë, të lutem, ta dëgjojmë zotin Gjici. Po jo pra. Edhe kjo ka qenë ideja e Tiranës, domosë sepse u filloi xhelozia dhe unë dua realisht Tirana duhet të jetë një president që ta marr Tiranën sepse Tirana jep ngjyrë tjetër kampionatit për së vërtetës. Pavarësisht se tani ne ndoshta po tim me Kuksi un edhe vazhdoj tim me Kuksi, po tjetër fort Tirana e kemi konkurrent, por gjithsesi kampionat shqiptar pa Tiranën. Gjithsesi fort, po ju afruan dhe rad dakord për Tiranën ta lëni Kuksin. Tash dy ekipe nuk mban. Gjithsesi nuk është kaq e lehtë për ta marrë Tiranën sepse e dim gjithë sepse aty ka probleme. Në rast se un bëra Tirana problem. Por un kam filluar me Kuksin, kam bërë investime të mëdha në Kukës dhe do vazhdojmë gjatë një projekt shumë gjatë me Kuksin. Ka dash zoti që kam gjetur staf të mirë teknik. Keni bërë ndonjëherë pishmanë që keni sakrifikuar të ardhurat tuaja? Shumë biznesmen janë tërhequr. Me sa keni dëgjuar. Tani me fondet investimet janë të mëdha, sidomos në ekipet vogla, realisht un kanë kemi pas shumë vështirësi për të marrë lojtar, sepse e mendonin Kuksin që se njiftin edhe shumë lojtarë të mirë që janë sot këne, kanë ardhë pak me, si më thënë, me ndrojtje, sepse ishte Kuksi, e mendonin Kuksi shumë larkë, Kuksi e bërë shumë afër. Kuksi është më afër se Vlorë, më afër se Korça, më afër. Priori, zëtë më njërë gjithë shkon Kukës, kush ka vajta një rruga, ka bërë të vetën, rruga kombit. Por, nuk është se janë bërë pishman, realisht, ata investim që kanë bërë për Kuksin dhe vazhdoj të bëj, ma kanë shpërblyer qytetarë kuksian, tifozët veçantë që duhet i falenderojë lojtarit 12 dhe na kanë mbështetur fuqishëm. Në fundit është satisfaksioni, vetëm kaq. Është dhe kënaqësi. Kam një gjë që ne na ka hëngur shumë kohë, për ish vërtetë, ne kemi edhe biznese të tjera dhe shumë raste me starovën bisedojmë edhe për këto probleme dhe i them ora po më ha shumë kohë sporti. Sepse kemi edhe shumë punë tjera, un kam 2000 punëtorë në krahun tjetër dhe edhe ata duhen menaxhuar. Sepse po su menaxhon ata nuk ka as për këtë. Ka as për këtë. E kështu që megjithatë kur merr rezultate të kënaqshme, rezultate realizon objektivin që ke vënë vetes edhe natyrisht keni kënaqësi, ti jesh zakonisht që i harron gjithçka lodhjen, stresin, ngarkesat, por njëkohësisht dhe investimi nuk është i vogël që është bërë në Kukës. Rova 5-6 lojtarë në Mercato janë për Kupat e Evropës, apo janë për një tjetër objektiv sezonin e ardhshëm? Është duke referuar dhe bisedës, është një fat i madh për
për lojtarët, po për tifozërinë, për të gjithë, që që në vitin e parë presidenti merr satisfaksion se ka edhe presidentë të tjerë që kemi edhe jashtë që kanë nga Morati i Indrit mas 13 vjeçi doli shpirti mori herë kampionat. Pra nuk mori as satisfaksionin e investimit. E linda Juventus, mori dy kampionate. Është temë tjetër, pastaj po. Në kushtet që presidenti mori satisfaksionin, nuk ka asnjë lloj diskutimi që do të nxitet për ta çuar kukën edhe më lart. Ne ju pak e keni vënë re, por ne që jemi më afër kemi vënë re se si ka qenë atmosfera në fillim, filloi si e vagët atmosfera. Vetëm me tifozët atje. Pastaj dal nga dal duke dalë në transfer, fillon kuksianët që jetojnë në Tiranë, kuksianët që jetojnë në Durrës. Filloi avash avash në Facebook-ut e gjithëve, filloi dhe doli një potencë në tifozlik, sepse sot, me thonë drejtën, Tirana që thua ka emër të madh, po 300 tifozë ka. Ai Partizani i madh është vështirë për sritë Partizani kohës tonë me tifozlik, ëh, që ka tifozë Partizani po. Kështu që në le të themin mas fazës parë u duk ndeshëm edhe prezenca në stadium po dhe në transfert dhe kjo është një satisfaksion për presidentin i cili vetëm këtë gjë do satisfaksioni se në fund fundit vetëm po investon, kupton? Po të paktën këtë po do satisfaksionin e rezultatit. Dhe kjo do na nxisi që normalisht sezoni i ri ka të lashe të tjera, sigurisht skuadra do përforcohet edhe presidenti dhe me gjithë të tjerët, po duhet jemi komto, konkurenca është, nuk është e kollajshme të gjesh atë lojtar që duhet, por ne do bëjmë gjithë përpjekjet maksimale që ta forcojmë skuadrën, edhe që objektivat që do ndryshojnë, kemi rënë dakord që objektivat do ndryshojnë, ka qenë maksimali e pesmarrje Kupës Evropës, tashi do të bëhet minimali e pesmarrje Kupës Evropës dhe maksimali me marr kampionatin. Sigurisht që kjo do për kushtim, ose kupën, një trofe. Ose një trofe. Mirë, le të ndjekim tani deklaratën e trajnerit të Kuksit Cungu. Eksperienca jam e parë në krye të një bankinit, dhe eksperiencë për mendimin tim jashtë zakonisht e mirë. Kështu që i gjaj rastin falemderoj gjithë qytetin e Kuksit, ata që më besunin mu presidencën e klubit me në kryu zotin Gjici, por njëkosisht falemderoj dhe ju medjet, pa për jashtim, për mështetjen dhe për hapsina që i gëdhon në ekipit e Kuksit në vazhdimësi gjatë gjithë sezonit. Një njësje pa shumë buj, kur e kuptua që kjo Kukës ishte destinuar për Europën? Tham drejtën, unë e kam kuptuar që në start ambicjet e klubit ishin shumë të mëdha dhe po është një seriozitet dhe një dëshirë jashtëzakonisht të madhe për të bërë një diçka të mirë, që do të thotë për të lënë një gjurmë në futbollin shqiptar. Dhe gradualisht besoj se edhe me javët që kalunin, përveç rezultateve ekipi vazhdoi të dhuronte dhe lojna të bukura. Dhe njëkohësisht Oreksi vjen duke ushtuar dhe ja ku jeni sot në radhën e dytë. Tirana, Flamurtari dhe për më tepër vllaznia juaj jashtë Europës. Një koment për këtë gjë. Po të them drejtën, vjen keq që ne më të mëdhtë futbolli shqiptar, megjithatë futbolli i tillë është, nëse nuk përgatitesh mirë që në fillim sezonit, atëherë dihet se si shkon sezoni, pra do t'i paguash më vonë tot. Faktikisht ato tre ekipe besoj se e kanë pagu. Projekti Kuksit për sezonin e ardhshëm apo është ende shpejt, duhet menduar festa ndoshta. Soi të gëzojmë sepse kena kaluar një sezon shumë vështirë. Edhe ma vojnë dhe të shojmë dhe të flasim për projektet e Kuksit. Tungu vetë shkupave të Europës, konfirmohet dhe për sezonin ardhshëm? Në të mërëm të objektimin që kemi në pjesëmarrjen në kupën e Europës, kalimin një tur i erë, pasaj do të ulmi të flasim edhe me Staronën dhe me Cungun për kontratën tjetër. Çdo skuadër, lojtarët, kur arrin objektivat, kërkojnë të dëgjojnë nga presidenti dhe për premio. A ka ndonjë premio për arritjen e këtij objektivi? Së vërtet, një rast ju thash lojtarëve të mi që do keni sigur premio të merrni pjesë në grup. Ata më panë herë të habitur shumë dhe thanë, pritjes të kalojmë një tur. Kështu që ata lojtarët kërkojnë premio dhe ne ja kemi dhënë, do ja japim. E përshëtuar diçka të fundit, Zalla? Kam përshëtuar. Stramaconi i kampionatit tonë, që është Cungu, është arritë shumë e bukur e Cungu, dhe shumë simpatia. Stramaconi nuk e arriti objektivet, Cungu e arriti. Them për moshën, për parë. Moshën.
të vish në drejtimin e një skuadre, në kampionatin e parë, të dalësh vend dytë nuk është pak. Hera parë, eksperjenca parë. Ka qenë vërtet sa Roma mbrapa ti, ka qenë stafi në çfarë gjestari, ka qenë shumë e fuqishme, po prapë ai ka meritat e tij. Ai e drejtoi skuadrën, ai është trajneri i skuadrës. Ai mori përgjegjësinë për ballë të skuadrës. Nuk është pak. Të vish në kampionatin e parë, unë kam pas simpati Armandon dhe si lojtar, që më futbollist shumë simpatik. Por ja fati Busqueshit dhe si trajner dhe më vjen mirë që Armanda ka hedhur hapa interesante. Vërtet është një realisht është një nga trajnerët më punëtor dhe më të ndershëm që mund të ketë tregu shqiptar sot nga trajnerët. Por natyrisht nuk ka pas përvojën e duhur, por kam është bërë një gëshëtim i bukur me Starovës dhe Cungut dhe realisht kanë punuar dhe kanë shkuar shumë mirë. Edhe Esatin, do të përmend edhe Esatin. Edhe Rakiçi që është një nga trajnerët është emër shumë i njohur i trajnerit. Kështu që është merit edhe këtyre që sot ne jemi në vend dytë, kampionat dhe pjesëmarrje në Kupën e Evropës. Duke parë këtë sukses të Kuksit këtë sezon në Kupat e Evropës, a ka pasur dhe biznesmen të tjerë që kanë dashur të afrohen tek skuadra? Realisht nuk kam edhe dy zëvendës president tjerë, zotin Flamur Hoxha dhe Bashkim Gjoka, që edhe këta kanë ndihmuar asa kanë pas mundësi ekipin e Kuksit. Ne kemi pasur ftesën e hapur, mund të vinte çdo kush të ndihmonte dhe të blente edhe aksione madje. Por kuptohet si pas mundësive dhe dëshirave, ata nuk kanë mundur do që kanë pas dëshirë, por për efekt edhe krizës, sepse ne në përkallim edhe i farë krize, sot gjithë biznesët kanë i farë krize, dhe nuk kanë pas mundësive, gjithës si jësë mund nëndë dëshirë për ndimuar ekipin e Kuksit. Atërish dhe Zodi Gecaj ka qenë vjetë, ka qenë shumë i pranishëm në ekip, ka qenë prezident i ekipit, dhe unë zëvendës i prezident, kështu që edhe e kanë ndimuar sidomos vjet ka ndihmuar fuqishëm ekipin e Kuksit, por natyrisht edhe si vjet ka qenë një nga donatorët më të mirë në mbështetjet e ekipit Kuksit. Mund të kemi një shifër se sa është harxuar për Kuksin e këtij sezoni nga gjithë donatorët? Me thonë drejtë bilancet merren ato ekspertë dhe financiarët me ta se ne vetëm hudhëm firmat e fundit kur i morin parat këta stafi. Mua më vjen mirë që s'përmend shifra. Por shifra nuk është mbyllur akoma bilanci, ne besojmë ta mbyllim bilancin nga mbas mbarimit të Kupës së Evropës dhe pastaj shikojmë se sa kanë arritur shifrat. Thjesht unë kam dhënë okën që të paguhen gjërat edhe kështu që. Pyetja e fundit, sezonin e ardhshëm çfarë objektivi pritet të ketë Kuksi? Tash i objektivi jon kryesor është kalimi i turit në Europa League. Kjo është objektivi kryesor. Pastaj objektivet tjera do të shikojnë në bazë të merkatës. Realisht unë Starovën dhe Cunin kam thënë që filloni edhe natyrisht kemi kërkesa nga lojtarë, tash lojtarët po kërkojnë dhe vetë vin Kukës me kënaqësi. Sytë e Kuksit. Por ne na duan 5 ose 6 lojtarë të mirë që të bëjnë diferencën në kampionat shqiptar, qoftë huaj, qoftë shqiptar, dhe do bëjmë një projekt. Tani jemi vetë dytë, kështu që duhet një projekt më lart. Kohet më shumë. Tani nuk dinë para se tifozat më thon dal vend dytë. Jo, pse tani kanë gjë. Tifozat në Kukës dhe po ju thoja që edhe mund të humbim Kukës, sepse shikojnë atë kolonën humbjes Kukës 0 dhe mendojnë që s'do humbim asnjëherë Kukës. Por ata janë mësuar tash të fitojmë dhe ecin me këtë. Gjithsesi ne do të shikojmë, t'ia lëmë kohë dhe shikojmë mbas një merkatë që do bëjmë. Natyrisht Starova është strategu i këtyre punëve. Unë vetëm do i përgjigjem me mbështetje financiare, kaq. Ne le të ndiejmë një spot të shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio.